Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar dëgjues dhe shikues, paqja, mirësia dhe begatia Allahu xhalleshanuhu qoftë mbi ju. Muaji i Ramazanit është muaji i adhurimit, është muaji i Kuranit, është muaji i agjërimit, por mbi të gjitha është edhe muaji i solidariteti, është muaji sadakaje, muaji lëmoshe. Është një muaj ku njeriu në një farë mënyrë shtrin dorën për ata që nuk kanë nevojë, reflekton mbi situatën ku gjendet vetë dhe mendon për ata që janë ndoshta më keq se sa ai. Për të folur rreth kësaj teme, rreth sadakas, lëmoshës, solidaritetit në muajin e Ramazanit, kemi të ftuar sot në podcastin Porta e Mëshirës Myftiun e Krujës, zotin Aurel Senja. Myfti, mirë se vini. Mirë se vjeta. Atëherë, pa humbur kohë, do nisim menjëherë me pyetjen e parë. Pra, në mendimin tuaj, në eksperiencën tuaj, si ndikon muaji i Ramazanit që bim nga një periudhë tetë e gjatë, ndoshta edhe një herë edhe pak egoiste, ku njeriu mendon vazhdimisht për veten. Si ndikon muaji i Ramazanit për ta ndryshuar pak, për sjelljen e tij, që të bëhet më solidar, më i dashur, më i dhëmshëm me të tjerët? Ndikimi i Ramazanit tek njeriu është në shumë aspekte, në shumë drejtime, dhe përveç ndikimit që ai ka tek trupi ynë duke pastruar veten nëpërmjet agjërimit, padyshim që edhe ndikimi që ka Ramazani apo agjërimi në zemrën tonë është i jashtëzakonshëm. Në Ramazan, siç e dim, zbuten zemrat tona bëhen më të ndjeshme edhe kështu lind automatikisht tek njeriu dëshira për të ndihmuar dhe për të ndarë me njerëzit e tjerë. Kur vjen çështja tek sadakaja, tek lëmosha, tek të japësh nga ato që Zoti na ka dhënë, dua që ta nis me atë pjesë të hadithit profetit Muhammed a.s. që thot në Ramazan hapen dyert e mirësisë, dyert e mëshirës, dyert e xhenetit. Dhe meqense hapen dyert e mirësisë, atëherë dhe ne si besimtar dhe besimtarët në përgjithësi kërkojnë çdo lloj mundësie për të gjetur këtë rrugë mirësie. Dhe një nga këto rrugë është padyshim që t'ja për sadaka, ti je bujar. Kur themi që ti je bujar apo solidar, sidomos në muajin e begatë Ramazanit, ne në fakt ndoshta në gjuhën tonë kuptojmë se bëhet fjalë thjesht t'japësh nga ajo që ke apo t'japësh diçka në rrugë të Zotit. Ndërkohë bujaria është diçka më shumë se sa kaq. Do të thotë t'japësh atë që është më e shtrenjtë për ty. Do të thotë t'japësh edhe vetë kur ke nevojë. T'japësh edhe kur vetë je shumë i lidhur pas pasurisë. Dhe në Ramazan ne e nxisim më shumë veten tonë, kultivojmë më shumë tek vetja këtë lloj cilësie të bujarisë, të solidaritetit, sepse teksa vetë jemi më të uritur, më të etur gjatë agjërimit ton, normalisht e kuptojmë më mirë se çdo thot dhimbje e urisë, e skamjes, e vështirësisë dhe nxitemi në Ramazan apo në agjërim që të dalim përtej vetes son. Dhe ndoshta ky është një nga kuptimet dhe mesazhet më të mëdha që ka ky muaj, të shohësh jashtë vetes tënde. Të hedhësh syt rreth e qark, duke filluar ndoshta nga njerëzit më të afërm, nga fëmijët, nga shokët, nga miqt, nga njerëzit e njohur, dhe të shohësh se çfarë mund të bësh për ta. Pra nuk është thjesht një muaj individual, një muaj izolimi me veten ose për veten, por është një muaj kur ne, si thua, hapemi më shumë me të tjerët, zemra jon hapet më shumë dhe normalisht kështu duhet të jetë edhe bujaria dhe solidariteti ynë në Ramazan. Nëse më lejon, do duhet të prek pak një dimension tjetër të bujarisë. Jetojmë në një kohë plot me sfida, plot me probleme, njerëz me halle nga më të ndryshmet dhe njerëzit kanë nevojë që të komunikojnë me njëri tjetrin, kanë nevojë që të flasin me njëri tjetrin. Pra njeriu është krijuar i tillë që të jetojë në shoqëri, pra nuk mund të jetojë i izoluar i vetëm. Çfarë kuptimi dhe çfarë vlere merr, nëse mund ta themi, bujaria e kohës? Pra, ti dedikojmë kohën të tjerëve, përveç le të themi të aspektit financiar, material, sa rëndësishme është bujaria e kohës në kohën kur ne jetojmë. Atëherë duhet të kuptojmë fillimisht që bujaria ose sadakaja është shumë dimensionale. Pra ajo nuk është vetëm ajo që ne mund të kuptojmë fillimisht që t'japësh nga pasuria, por pjesë e sadakas ose e lëmoshës është edhe t'japësh kohën, për shembull, kohën tënde dikujt tjetër. Dhe në fakt çfarë është koha që ne kemi? Është gjëja më e shtrenjtë që ka njeriu, është koha, sepse nëpërmjet saj mund të fitojë edhe pasurinë apo mund të arrijë edhe gjërat e tjera që ai dëshiron të arrijë në jetë. Dhe në fakt mund të ketë shumë njerëz që nuk kanë nevojë për para apo për ndihmës monetare, por mund të ketë nevojë për një telefonat, për shembull, për një fjalë të mirë, për një fjalë të ngrohtë, për një përgëzim.
mund të kenë nevojë që ne t'i dëgjojmë, të kalojmë kohë me ta. Mund të ketë nevojë dikush që ne t'i mësojmë diçka apo t'i japim mendimin ton mbi një çështje. Dhe këtu dua të theksoj një rast nga jeta e profetit Muhammed alayhis salam, i cili kur vinte Ramazani, siç na është transmetuar, bujaria e tij arrinte kulmin, arrinte në pjedestalin më të lartë. Ai ishte bujar gjithkohës, por kur vinte ky muaj e shtonte edhe më shumë bujarinë e tij, dhe kjo ka arsye të ndryshme. Një arsye për shembull është sepse shpërblimi i veprave është më i madh në Ramazan, dhe kështu sadakaja fiton një vlerë tjetër. Një aspekt tjetër është ndikimi që ka vet Ramazani dhe agjërimi tek ne. Një aspekt tjetër kanë thënë disa prej dietarëve është sepse një lloj mënyre të ndjekësh apo të mundohesh të përfitosh nga ato cilësitë e Zotit. Pra kur Zoti është kaq shumë bujar me krijesat e tij, dhe ne duhet të jemi bujar me njerëzit. Kur ai është i mëshirshëm, dhe ne duhet të mundohemi që të mëshirojmë, që të fitojmë më shumë prej bujarisë së tij dhe mëshirës së tij. Një herë profeti Muhammed alayhis salam, një fëmijë shkoi dhe e kapi për dorë dhe donte t'i tregonte diçka, pra që ishte diçka tejet fëminore. Por po të mendosh, a ka ecur ndonjëherë mbi sipërfaqen e tokës ndonjë njerëz që e kishte kohën më të shtrenjtë se sa vetë profeti Muhammed alayhis salam? Pra me gjithë ato përgjegjësi, me gjithë ato detyra, me gjithë ato probleme, nevoja që kishin njerëzit, e megjithatë ai me atë qetësinë e vet, me moralin e lartë që kishte, pranoi që ai fëmijë ta kapte për dorë dhe ta çonte në një vend që fëmia dëshironte, dhe kështu i dhuroi prej kohës së tij, dha sadaka në farë mënyrë nga koha e tij. Prandaj në kohën që jetojmë, pra kur materialja duket se ka arritur në majat e saj, ku njerëzit janë shumë të dhënë pas materiales, kemi nevojë që ta zgjerojmë më shumë kuptimin e lëmoshës, sadakas, siç na mëson feja jonë që edhe një buzëqeshje është sadaka, dhe një fjalë e mirë është sadaka, dhe të ndihmosh dikën në një punë apo në një nevojë që ai ka është sadaka. Pra me një farë mënyre, çdo kush për nesh duhet t'jap sadaka. Çdo kush për nesh mund t'jap sadaka dhe i ka të gjitha rrugët e lira për të dhënë. Askush nuk është i privuar nga kjo. Unë do të tërheq vëmendjen në një çështje pak ndryshe. Për ata që janë prindë, ata e kuptojnë ndoshta më mirë, ndoshta miraku i tyre më i madh është që të rrisi një fëmijë që kupton parimet e Zotit, e njeh fen, pasi janë vetë njerëz të kësaj rruge. Si duhet të veprojmë ne si prindër, pra që këtë ndjenjën e bamirësisë, të solidaritetit, të humanizmit, që mundohemi ta veprojmë vetë, si mund ta përcjellim këtë fëmijëve, pra që të bëhet një lloj edukate edhe për ta. Padyshim është e rëndësishme për çdo prind musliman që vlerat e kësaj feje t'ia përcjell edhe fëmijëve të tij. Dhe normalisht këtu ne edhe njerëzit e prindërit duhet të, siç thot ajo shpreha, duhet të udhëheqin me shembullin e tyre, me modelin e tyre. Kjo është gjëja më e rëndësishme. Përveç se sa të vendoset disa synime apo ideale që ti dëshiron që fëmia yt t'i arrijë, kjo fillon që nga vetja, që nga shembulli që ne japim. Pra nëse ne vet nuk jemi për atyre që japim sadaka, ose ndihmojmë ose kontribuojmë për kauza të ndryshme të shoqërisë, atëherë të mos presim që fëmia jonë të bëjë diçka ndryshe nga kjo. Faktikisht tregojnë disa shembuj dhe në farë mënyrë dhe eksperimente që në disa raste fëmijët janë edhe më të ndjeshëm se sa prindërit. Pra nëse një fëmijë për shembull është duke ecur me prindin e tij dorë për dorë në rrugë dhe sheh një të pastre apo një nevojtar, fëmia normalisht është më i prirur që t'i thot babait që t'i japim diçka, ta ndihmojmë. Pra që do thot nuk është shumë e vështirë që t'i zgjosh këtë lloj cilësish, ndjenjash apo emocionesh tek fëmia, por normalisht të rriturve u bie një lloj përgjegjësie dhe kjo fillon që në familje, fillon që në shtëpi. Për shembull, nëse fëmijët zakonisht tani kanë edhe kursimet e veta. Pra, prindet i nxisin që ata të kenë disa kursime për shpenzime të caktuara apo për dhurata të caktuara. Një pjesë e këtyre kursimeve, pra që ta ndjej edhe fëmia dhe të edukohet me këtë, mund të jepet sadaka. Dhe si bëhet kjo? Kjo bëhet duke shkuar tek shtëpia e një nevojtari për shembull, ose duke shkuar pranë një hetimi apo pranë dikujt i cili ka nevojë, që edhe fëmia të kuptojë që jeta ka ngjyra të ndryshme, ka shtresa të ndryshme e shoqëria dhe ka njerëz që mund të jenë më pak të privilegjuar se sa ne. Nëse ne do të bëjmë për shembull një sadaka fitri, do të bëjmë një kuti me ushqime, atëherë të shkojmë së bashku me fëmijën,
t'i blejmë ato ushqime, të përgatisim në mënyrë që fëmia pra ta shohë këtë gjë, të bëhet ai pjesë e kësaj gjëje dhe të fitojë edhe atë kënaqësinë dhe lumturinë. Dhe sot edhe studimet e ndryshme tregojnë që t'i japësh do të thotë të fitosh. T'i japësh do të thotë të fitosh, çfarë fiton? Fiton një lloj kënaqësie, fiton një lloj qetësie, fiton një lloj gëzimi i cili është më i madh në fakt se sa gëzimi i atij që merr prej teje. Dhe njerëzit që marrin për nesh, pra edhe kur e bëjmë këtë gjë me fëmijën ton, duhet t'i shohim si një, pra po na jepet një mundësi neve nëpërmjet tyre. Zoti po na jep një lloj mundësie nëpërmjet tyre që ne të fitojmë shpërblimet tona, që ne të pastrojmë veten tonë nga lakmia, nga lidhja e shumtë me materialen, të pastrojmë veten tonë nga egoizmi apo nga çdo lloj gjëje tjetër. Dhe kur këto gjëra bëhen në mënyrë familjare, në mënyrë shoqërore, patjetër që sadakaja, lëmosha merr një dimension më të gjerë. Mifti, është shumë bukur kur flasim për lëmoshën, për solidaritetin, për bujarinë, deri kur vim tek momenti që si duhet jetë ekuilibri midis asaj që shfaqim dhe asaj që mbajmë fshet. Pra, si është le të themi parimi fetar i bujarisë dhe i lëmoshës që japim, çfarë duhet të tregojmë, çfarë duhet të mbajmë fshet, dhe ndoshta nëse vim tek një pikë tjetër shumë e rëndësishme është edhe shpeshherë fotografimi i bamirësisë që ne bëjmë. Sa i rëndësishëm është, a e cënon apo nuk e cënon, le të themi, saktësinë e asaj vepre. Në fakt kjo është një çështje shumë e rëndësishme, sidomos në kohën tonë që ne kemi prirjen që të shfaqim çdo gjë, çdo vepër tonë, edhe në fakt edhe vepra që bëhen vetëm për hir të Zotit, ose duhet të jenë vetëm në audiencën, si thua, ose në shikimin e Zotit gjithësisë, por kur vjen çështja e sadakas, vetë Zoti e ka përcaktuar këtë në Kur'an, pra i ka përmendur të dyja mënyrat, sirran wa alaniya, pra ata që japin fshehtazi dhe ata që japin haptazi. Pra na thot për shembull në një ajet tjetër, nëse ju i jepni haptazi sadakat tuaja, kjo është e mirë për ju. Por nëse ju i fshihni ato, kjo është edhe më e mirë. Pra do të thotë që duhet të ruajtur një lloj ekuilibri. Jo çdo lloj sadakaje, çdo lloj lëmoshe, çdo lloj ndihme duhet fotografuar dhe duhet pasqyruar apo duhet reklamuar, sepse kjo, siç e dim, mund ndikojë në sinqeritetin e njeriut. Mund të lindë tek njeriu ajo dëshira për të dukur ose për të mburrur, dhe ndoshta këto është një fije shumë e hollë që mund t'i ndaj këtë gjë, dhe secili do të shohë tek vetja e tij. Pra cili mund të jetë kriteri që i ndan këto, është pikërisht niyeti. Ajo që ne kemi për synim. Qofse ne kemi për synim, për shembull, kur i shfaqim haptazi sadakat tona ose të dikujt tjetër që solidariteti të ketë rritet ndërgjegjësimin në shoqëri, për raste të caktuara për shembull, pra të ketë një lloj nxitje që njerëzit të japin më shumë, ose pra kjo bëhet fiks vetëm për nxitje të njerëzve të tjerë, kjo nuk ka ndonjë problem. Kjo është e sugjeruar në disa raste, sidomos kur njerëzit janë të tërhequr nga sadakaja, nga lëmosha, por disa vepra duhet i mbajmë vetëm për hir të Zotit. Dhe kur vjen çështja tek fotografia, ka raste që kjo përdoret në një farë mënyrë dhe për një lloj transparence. Tek njerëzit që japin apo ja besojnë dikujt tjetër pasuritë e tyre. Por edhe kjo ndoshta është një lloj fenomeni, nëse mund ta quajmë, i cili mendoj që duhet të hequr ose duhet të ulur në maksimumin e mundshëm, në mënyrë që të mos cënohet dhe integriteti apo dinjiteti i njerëzve të cilët marrin dhe pranojnë sadakat tona, sepse siç e tham më herët, pra ata janë një mundësi për ne, dhe duhet i falenderojmë ata. Zoti thotë që mos i anulloni, mos i zhvlerësoni sadakat tuaja, për shembull duke pritur mirënjohje ose duke i lënduar. Pra kjo mund të jetë një lloj lëndimi edhe kur i bëjmë këto fotografi apo diçka tjetër, duhet të jemi sa më të kujdesshëm. Ndoshta ata që japin duhet të bëjnë ata pjesë e këtyre fotove, që më shumë për të treguar ato duart që bashkohen, ato zemrat që lidhen, për të treguar që jemi gjithë bashkë, jemi pranë njëri tjetrit në çdo lloj rasti, në çdo lloj nevoje. Dhe në asnjë lloj mënyre duke fotografuar pra mirimin apo duke cënuar dinjitetin, integritetin e atyre njerëzve, por edhe në shoqërinë tonë duket që dita ditës ka një lloj rritje të ndërgjegjësimit për sa i përket zgjatjes së dorës së ndihmës ndaj njerëzve që janë në nevojë. Kjo tani më ka marrë një zgjerim në shoqërinë tonë,
është diçka pozitive, qofse bëhet brenda kritereve që ka vendosur feja, duke ruajtur sinqeritetin, duke ruajtur modestinë dhe thjeshtësinë që ne japim, duke u munduar në maksimumin e mundshëm që të reklamojmë ose të prezantojmë vetëm një pjesë shumë të vogël, ndoshta të asaj që ne bëjmë, sepse kjo është më, kuptohet, është më e mirë, është më e dashur dhe më e pastër tek Zoti i gjithësisë. Faleminderit Mifti. Si mundet, ndoshta kjo mund të jetë në një formë mesazhi edhe për dëgjuesit, por si është formula që ne ta vazhdojmë, le të themi, bamirësinë edhe pas Ramazanit, pra të mos mbaroj maratona jo në 29 apo 30 ditë Ramazan, por të vazhdoj edhe për 11 muajt e tjerë. Pra si është ai, le të themi, hapi i rëndësishëm që duhet hedh çdo bamirës ose çdo besimtar? Ekziston një shprehje e cila thotë që në Ramazan po ta shohësh nuk është se ka ndonjë adhurim i cili është i ri, i cili nuk është praktikuar në pjesën tjetër të vitit, por thjesht ka një shtim të këtyre adhurimeve. Edhe kur përmendëm bujarinë e profetit Muhammed alayhis salam, sahabët thanë që ai ishte bujar, por kur vinte Ramazani, bujaria e tij arrinte në pjedestalin më të lartë. Ramazani vjen si një lloj shtyse, si një lloj nxitje për ne, që ne kultivojmë dhe të shtojmë sa më shumë cilësi të mira, terreni është më i përshtatshëm, koha ka më shumë bereqet, veprat kanë më shumë bereqet, kanë më shumë shpërblim, dhe nëse besimtari për shembull për 30 ditë po themi të muajit begat Ramazanit, arrin që një vepër ta bëj pjesë të rutinës së tij, apo një cilësi ta bëj pjesë të karakterit të tij, atëherë është pritet që ai këtë vepër ta vazhdojë dhe jashtë Ramazanit. Sepse qëllimi nuk është që të mirën ta kufizosh vetëm në një kohë, por të kesh mundësi ta shtrish atë përgjatë jetës tënde. Ta shtrish atë përtej muajit begat të Ramazanit dhe ndoshta ky është një nga mesazhet më të rëndësishme që na jep Ramazani. Pra nëse ti arrin fitosh takvan devotshmërinë në Ramazan, nuk do të thotë që menjëherë pas Ramazanit ta cënosh të devotshmëri. Nuk do të thotë që këtë ndërtesë që ke ngritur ta dëmtosh, ta shembësh, sepse në një farë mënyrë po hedh poshtë të gjitha të mund, të gjitha të sakrificë që ti ke bërë. Njëta gjë është edhe te pjesa e sadakase e bujarisë, sepse ndonjëherë zekati, për shembull, sadakaja e fidrit, sadakaja e lëmosha, mund të jetë prirja që t'i japim vetëm në Ramazan. Por jo, njerëzit kanë nevojë edhe jashtë Ramazanit. Ka njerëz që kanë nevojë për sadakan ton, për mbështetjen ton, për afrimitetin ton, edhe jashtë muajit begat Ramazanit. Prandaj ne të përpiqemi që në këtë muaj bujarin ton ta çojmë në një nivel tjetër, ta shtrëngojmë, si thua, më shumë veten ton, për të treguar që nuk është pasuria gjëja që është më e dashur për ne, as të mirat materiale që kemi, por është Zoti i gjithësisë. Dhe është ai i cili na ka furnizuar me këtë pasuri, na e ka lënë atë si amanet dhe kërkon që ne të ndajmë për saj, t'i japim edhe tek njerëzit e tjerë. Dhe ky agjërim, ky Ramazan, të shërbej që ne ta kuptojmë edhe një herë këtë koncept të bujarisë, e cila në fakt buron nga bujaria që ka Zoti i gjithësisë. Sepse në fund ai është më bujari. Dhe nëse ne japim Ramazan apo jashtë Ramazanit, patjetër që ai do të na jap më shumë, do të jap më shumë bereqet në pasuritë tona, në jetën tonë, do të na ruaj nga shumë sprova, nga shumë vështirësi, dhe të jetë kjo një stil jetese për ne. Të jetë e vazhdueshme për gjatë gjithë jetës sonë. Mifti, faleminderit. Unë të falenderoj për kohën dhe për mesazhet e vyera që ndat me ne dhe me dëgjuesit. Të nderuar besimtar, kështu kemi arritur në fundin e këtij emisioni. Elus Allahun xhaleshanuhu që të pranojë agjërimin e kësaj dite, por gjithashtu të vendosë në zemrat tona ndjenjën e bujarisë, solidaritetit dhe dëmshurisë për të tjerët. Miru takofshim në emisionet e radhës.